أشهد أن محمد رسول الله. Allahu i madhëruar thot në Kur'anin e shenjtë: Kryeje namazin prej kthimit të diellit nga gjysma e qiellit deri në errësirën e natës dhe këndo Kur'an në angjim. Me të vërtetë, falja e mëngjesit është e dëshmuar nga engjëjt. Feja islame e inkurajon muslimanin që të flejë herët në mbrëmje dhe të zgjohet herët në mëngjes. Pejgamberi, Muhamedi a.s. ka thënë: Umeti tim i është dhënë bereqeti në mëngjes. Gjithashtu ka thënë: Dy rekatet e namazit të sabahut janë më të mira se dynjaja dhe çka në të. Pejgamberi a.s. ka thënë gjithashtu: Mos u mblidhni pas namazit të yatsis, veç nëse mblidheni për të mësuar dijen. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thon hadith: Men sallal bardaini dakhala al-janna. Kush fal dy namazet, namazin e sabahut dhe të ikindis, do të bëhet për banorëve të xhennetit. Ndërsa dobit shëndetësore që përfiton njeriu me zgjimin në mëngjes janë: Gazi i ozonit O3 është në përqindjen më të lartë në kohën e agimit të mëngjesit dhe vjen duke u pakësuar derisa të lind dielli. Ky gaz ka një ndikim tepër të fuqishëm në sistemin nervor, duke aktivizuar punën mendore dhe fizike dhe duke i dhënë një kthjelltësi dhe freski që nuk e ka gjatë gjithë ditës dhe as gjatë natës. Kur njeriu merr frymë në agimin e mëngjesit, gjen një kënaqësi dhe gjallëri që nuk e gjen në asnjë pjesë të ditës dhe të natës. Rrezet e diellit gjatë lindjes së tij janë afër ngjyrës së kuqe dhe kjo ngjyrë ndikon pozitivisht tek nervat, duke të larguar përgjumjen dhe nxitur lëvizjen, ndërsa rrezet ultraviolet janë në sasi tepër të dendura gjatë lindjes së diellit, gjë që nxit lëkurën të prodhojë vitaminën D. Zgjimi në mëngjes të largon gjumin e gjatë. Është zbuluar se ai njeri i cili fle me orë të gjata në gjumë rrezikon të preket nga sëmundjet e zemrës, nga që gjumi nuk është vetëm se një qetësues dhe nëse zgjat më shumë se duhet, i shkatërron yndyrnat në gjak. Kjo është edhe një prej dobive nga ku përfitojnë besimtarët që zgjohen herët në mëngjes. Muhammed a.s. ka thënë një hadith tjetër: Beshqiril me shaina fi dhulam bin nurit tam jo me l'kijame. Për gëzoja ta të cilët eci në parësira për drit të plot në ditën e gjykimit. Muhammed a.s. pashtu ka thënë një hadith të vërtet, se aji që eci në erësir do të ketë drit ditën e gjykimit, kur paraqitet para Zotit subhanahu wa ta'ala. Është mirësi e madhe. Kush fal namazin e sabahut me xhamat, ai do të jetë i siguruar nga Zoti. Do të jetë në garancinë e Allahut. Allahu ka për të ruajtur në ditën e tij. Është vërtetuar shkencërisht se përqindja më e lartë e kortizonit në gjak është në kohën e mëngjesit, e cila është një lëndë magjike duke shtuar gjallërinë e trupit me energjinë e nevojshme. Pra, një musliman që është praktikant i Kuranit është një njeri tepër i veçantë, i cili zgjohet herët në mëngjes duke pritur ditën e re aktiv dhe duke kryer punën e përditshme qysh në orët e para të mëngjesit, ku mendja dhe trupi janë në nivelin më të lartë, duke shtuar më shumë edhe prodhimin. Namazi sabahut dhe namazi yatsis me xhamat kanë përsëri një vlerë të madhe. Pejgamberi alayhis salam ka thënë:
لو يعلمون ما في الصبح والعتمة لأتوهما ولو حبوا. Po ta dini njerëz se çfarë vlerë, çfarë mirësie ka namazi sabahut me xhamat dhe namazi yatsis me xhamat, do të shkonin për t'i falur këto dy namaze me xhamat qoftë edhe duke u zvarritur. Nëse të gjithë ne do të praktikonim zimin herët në mëngjes, do të kishim një shoqëri muslimane tepër të veçantë. Dhe gjëja që do e dallonte më tepër është se jetën do ta fillonin herët në agim.